është një nga fshatrat e Podujeves. Në Konushec, banorët nuk e kanë lënë anash punimin e tokave. Për momentin gjithëm në fshatën Konushec, fshat i komunës Podujeves, në rrugën magistrale, është rrugë afër rrugës magistrale Podiu Prishtinë, diku 7 kilometra pa hinë Podujev. Fshati Konushec nga gauna lindore kufizohet me fshatin Sibovc, nga gauna perëndimore me fshatin Buric, nga gauna veriore kufizohet me fshatin Glamnik, ndërsa nga gauna perëndimore kufizohet me fshatin Penu. Fshati Konushec ka parafërsisht diku 150 kilometra katror, pra fërsisht dikun jemi 1200 banor, dërsa shpi i ka dikun 110 shpi. Konushevsi e ka pasë bukën, do të thëtë bujqësin, e ka pasë blektorin, kullosën për blektoris, ka pasë nevoj më shku dikun tjetër me siguru shqimi për kash, një herit e ka pasë edhe drurin për landjekse, për gjatë kohës së dimit. Ka qenë fshati i lehtë për të jetuar me to. Për këtë arsye deri në vitet e vona nuk kemi pasur edhe mërgim të popullatës. Do thosë se si kushtet për ekzistencë, një ekzistencë sa do dedikon normale kanë ekzistuar në këtë fshat, edhe sot kësaj dite i kemi ato elementet. Sipas Zeqir Berishës, ky vend konsiderohet si nga më të vjetrit. Pas gojdhonove të vjetërve, daton një ndër fshatrat më të vjetra të komunës së Podujeves, bashku me Glamnikun edhe fshatin Bajqin. Për këtë fshat ka kalue rruga që lidhe Dubrovnikun me Nishin, edhe sot e kësaj dite tokat edhe rruga quhet, tokat që janë afër asaj rruge quhen Nerë Drum. Kemi vorrezat, një ndër vorrezat më të vjetra të komunës së Podujeves, si pas gojdhonave, thonë që edhe nga fshati Hertic, vend malor i komunës së Podujeves, edhe nga fshati Hertic, që i ka më heret, kanë pru njerëzë dhe kanë vorosu. Kanë qenë disa gurë me mbi shkrimi, mirë po, papkujdesia e qytetarve, i kanë zhduk ato mbi shkrimi. Dikur, ky fshat njihej edhe për një festë gjatë së cilës banorët shkëmbenin qirin mes vete. Festat e qirave, si që kemi thonë në më herët, festë muslimune, kulesht të cilët janë o konë tradit mu shkëmbyë, këty në herë kishë qenë tradit mu shkëmbyë katuni me katuni, dikur më vonë familia me familie, ndërsa baba theke që kulesht e qirave në kohë ma të vjetër, si që ka thonë të vjetrit, janë në shkëmbyje të tabet e Lapashticës me qitakët e Bajqinës dhe dërlupët e Glamnikut. Kjo është një ndërshmit që është një ndër fshatrat më të vjetra në Lap. Kryetari këtij fshati, Fadil Berisha, tregon se shumica e banorëve kanë të krye shkollimin. Në këtë fshat kemi edhe njerëz domthonë të shkollum, të arsimum, pe jurista, ekonomista, domthonë njerëz pedagog të arsimit, mandej njerëz që punojnë fysikë, e prur, oficer, polic. Banorët e këtij fshati kryesisht merren me bujqësi. Mirë po, njerëz të këtij fshati punojnë domthonë edhe në administratë komunale, edhe në institucione tjera shtetërore. Banorët e këtij fshati gjysma e banorëve të fshatit domthonë jetojnë në fshat me kushtet dhe mundësitë e veta. Tritë e këtij fshati, sikurse në gjithë Kosovën, e kanë shuh bukur shumë domthonë edhe fshatin, gati gjysma e tritëve të fshatit tonë kanë dalë në botën e jashtë në perëndim për një jetë më të mirë kuptuohet për familjet e tyre. Pas kësaj, ata kërnuan edhe me diçka tjetër. Në fshatin tonë e kemi edhe një sportist të dalluar kosovar, Valen Berisha, i cili është kapiteni i skuadrës të Kosovës.
Ndryshe, fshati Konushes në kohën e luftës ka strehuar ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës.